Problemi është uh, edhe kur ndërmeren njësma ligjore dhe mandi edhe kur parlamenti e vendos dhe uh, i miraton edhe ligjet të dy akrate politikës më shumë bejnë politikë, më shumë bejnë retorikë, uh, më shumë hedhin baltë njëra tjetërën dhe shumë pak veprojnë. Ka ardhur koha që kë ky ligjë me plotësimin që ju bënë në parlament pra që të gjitha ato uh, autorizime uh, për pastërtin e figurës që uh, kanë marë politikanët shqiptar nga dy komisionet e mëparshme uh, të kryuara nga parlamenti i Shqipëris Mezini edhe uh, Bejani uh, ka ardhur koha tani që deri sa u hoqë ajo penges ligjore uh, dosjet duhet hapen për të gjithë politikanët. Ku shdo që të marri një pozit në këtë vend dhe që do të bëjë debutet, do të bëjë të marri një funksion në institucion të shtetit, që do të marri një pozicion në pushtetin vendor, apo që do të marri drejtimin e një partije politike e të tjera. Dosjet e tyre duhet të hapen dhe ata duhet të tjenë të gjveshur në gjdo loj, do më dhe njëje, para syve të shqiptarve dhe shqiptarët pastaj mbasi ta dinë kush është njeri dhe tjetri të vlerësojnë në me votën e tyre. Kështu që kjo deklarat uh, e Taulant Ballës sot unë e marr si deklarata të një pasjeshme të tilla janë bërë me me dhjetra tjera më parë. Problemi është që nuk duam me deklarata, po duam veprime konkrete. Ky vend faktikisht deri më sot u krijua, do thën, u krijua pluralizmi me difekte serioze, u krijua partit politike me difekte serioze, sepse po të mos kishje dosje të eksigurimi shtetit e cila të tundej, ti nuk mund bësh e drejtu si një partije politike dhe uh, ata e bën lemsh Shqiprinë, edhe institucionet dhe saj për 30 vjetë duke mbjell loj loj krimi, loj loj duke pjell loj loj krimineli dhe duke basarduar këtë vend me, me korupcionin e lartë shtetror me, me, me krimet e, e pa imaginushme me, me deformimin që i ben pronës e të tjera dhe që uh, solën me, me, me qindrat deri dhe mirat vrar uh, deri mësot në këtë vend kjo politik me duhet pastruar njëre mirë nga këta njërës që komandoheshin dhe që duke ju tundur dosjet arrinit benin dhe krime më makabër. Dhe fundi i kësaj është shpikrisht sot, pra Shqipëria jo thjesht dhe vetëm që jemi në në shekullin e 21, por viti 2025, kur të vjenë zgjedhjet e tjera që do të vinë, këtë vend nuk duhet a gjenë me, me njërës që i kam bërë deme, Shqipërisë dhe Shqiptarëve dhe që jo thjesht dhe vetëm kanë qenë bashkëpunëtorë të sigurimit të shtetit, por se mund kjen kjen të kenë qenë dhe bashkëpunëtorë të sigurimit të shtetit, por s'kam bërë në i demë, e shtë gje edhe duan të minjanohen, e të minjanohen tikin në nasut kemët, edhe t'a qojnë të turpshme atë vëprimtari që kanë bërë, por ata që kanë patur pozita dhe që pikrish se kanë qenë bashkëpunëtorë të sigurimit shtetit, pikrish se u e shtundur në, në dosja, kanë bërë krime të renda, ata jo vetëm duhet të qërohen dhe të pastrohet politika, për ata duhet vendhe dhe në bangun e akuzuarve edhe të përgjigjen për krime të renda që kanë bërë. O sot kur? Avokat dhe një pëtjet funit faktet cila lidhjet me Open Balkan dhe procesin e Berlinit. Tashmë Open Balkan Kryeministri Rama e deklaroi që përfundoi Open Balkan, tani do të merremi, do të fokusohemi me procesin e Berlinit. Ju Open Balkan një parka, që një si e keni parë, ka qenë sukses shumë si apo ka pasur luajtjet e veta apo mund të thuaj nuk ka pasur pritshmërit për të arritur atë që mbase u krijua. Problemi është që kur ka nisma të tilla, edhe këto nisma kanë një fund dhe kur u vjen fundi, të gjithat ata që kanë qenë kundër këtyre kësaj nisme, bje fjale ose këtyre nismave, ata hikjen si partizant, ja e thamë ne atere që ishte e demshme, kjo e parashikuam ne që kjo do ishte demshme tjera dhe kërkojnë të marin flamurin tashme, si kur kanë vepruar mirë. Por, unë theksoj që kanë vepruar keq, që se kanë përkraur në atë ko kur duhej. Pse duhet të përkranim në atë ko? Do të përkranim, sepse faktikisht e konsideroj tepër pozitive, e konsideroj afruse me bashkimin europian, edhe shtetet e bashkuarat amerikës, por dhe ajo që e udhëhiqte ë uh, bashkimin evropian kuptimin e mirëfillt fjalës si çish Merkel. Të dy këto fuqi të mëdha botërore thanë që Ballkani hapur është nisëm te propozitive që i shërben shpejtimit procesit të, të uh, integrimit të Ballkanit Perëndimor në bashkimin evropian. Dhe ajo Dha, dha disa rezultate të, thën, në atë, do kur filloj, në Macedoni, në Serbi, e tjera, tregtarë tanë, ma tona, e tjera, futeshin pa kja nevoja të mbanin rrëdhërat gjata, edhe pa patruat kontrolin e rept, edhe atë hi e në të kontrolit që moti në dogana, që të nëzin jetën Serbit, të nëzin jetën Macedoni, e tjera. Pati një loj qlirimi, po nëse do ishim përfshirë gjitha vendet, do të ishte akoma, do kishte efektiviteti i saj do ishte shumë herë më i madh. Por në momentin ku ndodhemi tashmë, pra ajo ato pozitivitetet e, e veta me krijimin i dha